Të paktën tre shpërthime janë dëgjuar në Kiev në orët e para të mëngjesit të së hënës. Sirenat e sulmit ajror janë ndezur sërish në kryeqytetin Ukrainas. Kryebashkiaku Vitali Kliçko tha se ndërtesat e banimit në disa zona qendrore ishin dëmtuar. Banorve u është kërkuar të qëndrojnë në për strehimore. Zyrtarët shprehen se sulmet janë realizuar me dronë kamikaz, me të cilat Ukraina akuzon Iranin se ka furnizuar Rusin. Sulmi vjen një javë pasi kryeqyteti u godit nga disa raketa ruse ku humbën jetën plot 19 persona.